Si thatë, zoti Kryetar? I kam kthyer përgjigje negative. Po ku ka ndodhur ndonjëherë të kthesh përgjigje pozitive? Ka një vit Parlamenti dhe s'ke pranuar kurrë, se në fakt s'ka pranuar Edi Rama, asnjë kërkesë për interpelancë të deputetëve të opozitës. Zoti Kryetar, Të nderuar kolegë, Nuk e di nëse në mbledhjet tuaja Edi Rama ju ka thënë ndonjëherë atë që u tha shqiptarëve në një nga mediat më të rëndësishme botërore. E sigurt dhe jam i bindur që jua ka thënë, edhe pse ju do ta mohoni. Por e vërteta është që po, ua tha shqiptarëve para gjithë botës, duke turpëruar Shqipërinë në mediat ndërkombëtare, e cila edhe ajo, njëlloj si shqiptarët, njëlloj si qytetarët që protestojnë, njëlloj si opozita, e sheh Edi Ramën në rolin e një mafiozi. Por, zoti Kryetar, kolegë të nderuar të Partisë Socialiste, sot, në fakt, po jua thotë edhe ju, në sy. Po ia thotë Kuvendit të Shqipërisë, jo me fjalë, por me veprime, sepse çfarë kuptimi tjetër ka refuzimi për të përmbushur një detyrim kushtetues? Çfarë kuptimi tjetër ka refuzimi për të ardhur në Kuvend dhe për të dhënë llogari? Çfarë kuptimi tjetër ka refuzimi për t'iu përgjigjur qytetarëve përmes institucioneve që i përfaqësojnë? Në fakt, ky nuk është një refuzim për opozitën, ky është një refuzim për Parlamentin, është një refuzim ndaj qytetarëve shqiptarë. Dhe ju, zoti Kryetar, sot nuk dështuat vetëm në përmbushjen e rolit tuaj, sot ju nuk po mbroni Kushtetutën, ju po mbroni Kryeministrin nga llogaridhënia. Dhe detyra juaj është të mbroni dinjitetin e Kuvendit dhe të garantoni të drejtat kushtetuese të këtij Parlamenti për t'i kërkuar llogari qeverisë. Por ju sot zgjodhët të mbronit Kryeministrin dhe jo parlamentarizmin. Megjithatë, unë e di pse Edi Rama nuk erdhi edhe sot në seancë plenare. Sado manipulator, Edi Rama e di se nuk mund të flasë në publik për krimet e tij shtetërore. Ai është peng i tyre dhe unë besoj se Edi Rama e ka menduar realisht dorëheqjen, atë që ju tha ju në mbledhje grupi, por nuk mund ta japë dorëheqjen, sepse nuk është më një njeri i lirë. Ai është peng i sistemit që ka ndërtuar vetë, është peng i interesave që vetë ka ushqyer për 13 vjet. Edi Ramën nuk e lejojnë të largohet, sepse ka ende borxhe për të shlyer, borxhe që i shlyen duke shitur copa të Shqipërisë, borxhe që i shlyen duke hapur zonat e mbrojtura për beton, borxhe që i shlyen duke ndryshuar ligjet për t'u shërbyer klientëve të tij financiarë dhe trafikantëve të drogës, borxhe që i shlyen duke vënë interesat e tyre mbi interesat e shqiptarëve. Është pikërisht ky sistem që shqiptarët po sfidojnë prej javësh në shesh. Nuk protestojnë më vetëm për flamingot, nuk protestojnë më thjesht kundër ligjit për zonat e mbrojtura. Shqiptarët po protestojnë kundër një modeli qeverisjeje ku ligji ndryshohet për klientët me votën tuaj. Pronat publike vihen në shërbim të interesave private dhe shteti përdoret për të mbrojtur pushtetin dhe jo qytetarët. Prandaj kërkesat e protestuesve nuk janë të rastësishme, janë pesë goditje ndaj të njëjtit sistem, janë kërkesa që Partia Demokratike dhe opozita i kanë ngritur prej kohësh dhe sot një pjesë prej tyre janë bërë edhe kushte të Bashkimit Evropian në rrugën e Shqipërisë drejt integrimit evropian, sepse secila prej tyre godet një hallkë në sistemin që ka ngritur personalisht Edi Rama. Kërkojnë dorëheqjen e Kryeministrit, sepse ky sistem i kalbur ka një përgjegjës politik. Kërkojnë shfuqizimin e ligjit për investimet strategjike, sepse ai është bërë instrumenti i privilegjit të klientëve të pushtetit. Kërkojnë shfuqizimin e Paketës së Maleve, sepse territori i Shqipërisë nuk mund të trajtohet si plaçkë për interesa private të Edi Ramës. Kërkojnë anulimin e ndryshimeve në ligjin e trashëgimisë kulturore, sepse historia dhe identiteti i këtij vendi nuk mund të zhbëhen për interesat private të Edi Ramës. Kërkojnë anulimin e ndryshimeve në ligjin e zonave të mbrojtura, sepse Shqipëria nuk mund të ecë drejt Europës, duke u larguar nga standardet europiane për mbrojtjen e natyrës. Besoj se tani e keni shumë të qartë që Edi Rama nuk guxon të vijë në këtë sallë për të dhënë llogari. Si do ta mbronte ligjin “Për investimet strategjike”, që ka betonizuar të paktën 6 milionë metra katrorë bregdet, ligjin me të cilin u hapi rrugë trafikantëve ndërkombëtarë të drogës të pastrojnë miliona dhe miliarda euro në ndërtim dhe turizëm? Si do ta mbronte Paketën e Maleve, që legalizon zaptimin e pronës shtetërore me 1 euro, që e kthen pronën publike në privilegj të padrejtë privat dhe që klientët e Edi Ramës në fund t'i shpërblejë me përjashtime të gjera nga taksat për 10 vjet? Si do ta mbronte ndryshimin në ligjin e trashëgimisë kulturore, të cilin e trajton atë si pengesë për betonizimin e zonave të mbrojtura? Si do të mbronte ndryshimin në ligjin “Për zonat e mbrojtura”, kur edhe vetë Parlamenti Europian i kërkon Shqipërisë ta shfuqizojë dhe të pezullojë çdo leje ndërtimi në zonat e mbrojtura derisa kjo të ndodhë? Ne sot nuk do t'i vinim prangat Edi Ramës për krimet që ka bërë. Besoj se do të vijë koha që drejtësia të jetë në lartësinë e ligjit për ta bërë këtë. Ne sot kishim një kërkesë, që në çdo vend me demokraci të vërtetë konsiderohet elementare, ABC-ja e parlamentarizmit. Ne kërkuam që Kryeministri të informojë Kuvendin, po citoj kërkesën, mbi masat që ka marrë Këshilli i Ministrave për adresimin e shqetësimeve të evidentuara në rezolutën, në raportin e Parlamentit Europian për ligjin e investimeve strategjike dhe atë të zonave të mbrojtura dhe trashëgimisë kulturore, që rezultojnë gjithashtu të jenë kërkesa të qytetarëve, që tashmë protestojnë prej një muaji. Asgjë më shumë. Nuk i kërkuam të pranonte krimet e tij, nuk i kërkuam të pranonte kërkesat e protestuesve, i kërkuam të bënte atë që bën çdo kryeministër në një demokraci funksionale: të vijë në Parlament dhe të japë llogari për veprimet e qeverisë së tij. Ai refuzoi, duke shkelur Kushtetutën në mënyrë të përsëritur. Pas 13 vjetëve në pushtet, Edi Rama nuk sillet më si kryeministër, sillet si pronar i Shqipërisë. Prandaj refuzon interpelancat, prandaj sulmon protestuesit, sepse në mendjen e tij askush nuk ka të drejtë t'i kërkojë llogari, përveçse krimit të organizuar. Po shikoja këto ditë se si ka ndryshuar udhëheqja e Europës në këto 13 vjet. Kemi parë të ndryshojnë qeveritë në Gjermani, në Britani, Suedi, në Finlandë, Belgjikë, Irlandë, Itali, Austri e shumë vende të tjera, madje së fundmi edhe në Hungari, ku kryeministrat ikin e vijnë. Askush nuk është i pazëvendësueshëm. Vetëm në Shqipëri kemi një kryeministër që pas 13 vjetëve në pushtet u thotë shqiptarëve në anglisht para gjithë botës “fuck you”. Kemi një kryeministër që e konsideron Parlamentin noter të akteve të tij dhe mburojë për korrupsionin e qeverisë dhe bashkëpunëtorëve të tij. Dhe është pikërisht kjo arsyeja pse qytetarët janë në protestë dhe kërkojnë dorëheqjen e Edi Ramës. Ata ndjehen të trajtuar me të njëjtin përçmim me të cilin Kryeministri trajton këtë Parlament. Zoti Kryetar, sot Edi Rama nuk pranoi të dëgjojë Parlamentin. Prej javësh, në fakt, refuzon të dëgjojë qytetarët, por zërin e qytetarëve ju nuk e shuani dot. Nuk e shuan dot as propaganda, as shumica e kartonëve tuaj, as refuzimi për të dhënë llogari. Meqenëse Kryeministri nuk pranoi të vinte në Kuvend për të dëgjuar zërin e qytetarëve, le ta dëgjojë tani kërkesën rreth së cilës është bashkuar me vullnet të lirë shumica e shqiptarëve që protestojnë prej 30 ditësh. Arkend, në burg do shkojnë troplinët, ato që të kanë sjellë ty këtu. Ato do shkojnë në burg. Uroj shumë që t'i ndjekësh dhe ti nga mbrapa, siç i kanë ndjekur kolegët e tu, që i kanë kthyer borxhin e votave që i kanë dhënë në fushatë. Dëgjoni zërin e qytetarëve, se po ju vjen fundi. Faleminderit!